Që nga fillimi SpaceX, dy dekada më parë, kjo kompani miliarda dollarëshe ka qenë interesuar në konceptin e fillimit të një qytetërimi të ri në një planet tjetër. Shefi ekzekutiv i SpaceX, Elon Musk, e ka bërë këtë mision prioritetin e tij kryesor, duke zgjedhur Marsin si habitatin perfekt për gjeneratën e ardhshme të njerëzve. Dhe së pari shumë njerëz, duke përfshirë shkencëtarët, menduan se kjo ishte një ide e çmendur, por ndërsa plani filloi të kishte progres, filloi të dukej si një mundësi reale. Megjithatë, Administrata Kombëtare e Aeronautikës dhe Hapësirës ka bërë një zbulim që do të ndryshojë të gjitha planet e Elon Musk për planetin. Çfarë zbulimi bëri agjencia hapësinore dhe si mund të ndikojnë këto zbulime në misionin e Elon Musk në planetin e kuq? Elon Musk, siç e njohim ne, është një vizionar shumë i zgjuar. Plani i tij për të kolonizuar Marsin ka qenë në krye të listës që nga themelimi i kompanisë SpaceX. Kompania e tij nuk po tregon asnjë shenjë të heqjes dorë, pasi disa makineri janë duke u ndërtuar për të lehtësuar këtë mision. Shefi ekzekutiv i SpaceX duket se i ka vendosur qëllim kryesor kompanisë misionin për të krijuar një qytet të vetëqëndrueshëm në planetin e kuq. Qyteti do të ishte mjaft i madh për të akomoduar 1 milion njerëz dhe mund të transformojë njerëzimin në një specie shumë planetare. Ndërsa Musk thot se ky vizion do të realizohet deri në vitin 2029, misioni në Mars ka të ngjarë ta mbajë atë të zënë për 3 dekadat e ardhshme. Musk tha se ai dhe ekipi i tij po punojnë shumë për të arritur këtë qëllim. Ai shpjegoi se kjo do të ishte një arritje e rëndësishme për të ardhmen e vet jetës. Ne kemi jetuar në tokë për shekuj në situatën e ngrohjes globale dhe me të gjitha format e ndotjes që ndodhin në të gjithë sipërfaqen e tokës. Kjo është arsyeja pse Musk deklaroi se ekziston një probabilitet që diçka e keqe mund të ndodhë në tokë. Nëse kjo ndodh, planet e tij do të zgjidhin çdo rrezik të afërt. Gjithashtu të flasësh për këtë plan është e mjaftueshme për të emocionuar njerëzit, pasi ata e dinë se plani synon të ndërtojë një trashëgimi inovatore. Musk tha në konferencë: "Jeta nuk mund të jetë vetëm për zgjidhjen e problemeve. Duhet ketë gjëra që të frymëzojnë, që të lëvizin zemrën kur zgjohesh në mëngjes. Këto gjëra do t'ju bëjnë të emocionuar për atë që ju pret në të ardhmen." Fillimisht entuziastët e hapësirës prisnin që Musk të kishte përfunduar projektin dhe të dërgonte grupin e parë të njerëzve në Mars nga mesi i viteve 2020. Fatkeqësisht kjo nuk ndodhi. Por për habin e tyre, Musk njoftoi në faqen e tij në Twitter se kolonizimi i planetit të kuq ka të ngjarë të aktualizohet diku në vitin 2029. Ai zbuloi këtë kur postoi një foto të astronautëve që qëndrojnë në planetin e kuq. Administrata Kombëtare e Aeronautikës dhe Hapësirës gjithashtu ka hulumtuar Marsin për dekada dhe NASA zbuloi se ka rrezatim në atmosferën e Marsit, i cili mund të pengojë planet e Musk për të kolonizuar tokën marsiane. Kjo është një nga arsyet pse agjencia hapësinore nuk ka qenë në gjendje të dërgojë astronaut në Mars, sepse rrezatimi në atmosferë do të ishte i dëmshëm për astronautët. Kur atyre ju duhet të mësonin më shumë për planetin e kuq, NASA zgjodhi robotët për të eksploruar sipërfaqen e Marsit. Teksa Curiosity Rover i NASA-s po eksploronte planetin e kuq, instrumenti i zbulimit të rrezatimit zbuloi se ekzistojnë dy forma të rrezatimit. Një nga format e rrezatimit janë rrezet kozmike galaktike GCRS. Këto rreze janë grimca të shkaktuara nga shpërthimet e supernovës dhe ngjarje të tjera me energji të lartë jashtë sistemit diellor. Forma tjetër e rrezatimit janë grimcat energjike diellore të lidhura me nxjerrjet masive të stuhive diellore nga dielli. Këto forma të rrezatimit paraqesin rreziqe të mundshme shëndetësore për astronautët dhe njerëzit që synojnë të jetojnë në planetin e kuq. 3 muaj pasi Curiosity Rover u ul në një zonë të quajtur krateri Gale, ekipi studiuesve ndërkombëtar përpunoi të dhëna nga mbi 20 ngjarje atmosferike në rajon. Këto ngjarje kishin të paktën një shenjë të një vorbulle të ndodhur. Instrumenti i stacionit të monitorimit të mjedisit regjistroi një rënje të shkurtër të presionit të ajrit, një ndryshim në shpejtësinë e erës, një rritje të temperaturës së ajrit, një ndryshim në drejtimin e erës dhe një rënje të dyshimt në dritën ultravjollc që arrin në Curiosity Rover. Do të ishte trishtueshme nëse do duhet të lëviznim nga toka në Mars vetëm për të arritur atje dhe të veshim kostume rrezatimi për mbrojtje. Kjo do të ishte një fatkeqësi totale. Pavarësisht kësaj, Musk tashmë ka hartuar planet e tij. Ai shpjegoi në detaje se si do të ishte qyteti në Mars, duke vënë duke se kolonizimi i planetit të kuq do të fillonte me ndërtimin e një qyteti urban me madhësi të plotë. Ky qytet do të ishte një qytet ku çdo njeri do të kishte akses për të jetuar dhe punuar, ashtu siç bëjmë këtu në tokë. Ai nuk do të ishte i hapur vetëm për shkencëtarët dhe studiuesit, por për ata që dëshirojnë të lëvizin nga toka në Mars, të cilët kanë mundësinë të paguajnë për fluturimin e tyre. Kur të arrin atje, këta persona mund të shlyen kredinë e fluturimit duke punuar në objekte që nga pizzeri deri te kantieret e ndërtimit.
Megjithatë, Musk spekuloi se do të kishte mungesa të punës për një kohë. Qyteti do të ishte në gjendje të veçqeveriste veten sipas kushteve të Starlink, të deklaruara kur u publikua në 8 tor 2020. Por kjo bjen desh me traktatin e hapësirës së jashtme të vitit 1967, i cili thotë se vendi i origjinës së nisjes do të jetë përgjegjës për të gjitha aktivitetet e tjera hapësinore. Pra sipas traktatit të vitit 1967, kjo do të thotë se Shtetet e Bashkuara do të ishin ato që do të qeverisnin planetin e kuq. Në vitin 2019, Musk propozoi se do të kërkonte 1 milion tonë ngarkesë për të ndërtuar një qytet të veçqëndrueshëm në Mars, dhe kjo do të çonte çmimin total të qytetit në rreth 10 trilion dollar. Nëse realizohet, ka të ngjarë që SpaceX të vazhdojë kolonizimin me më shumë se një qytet. Kryesuesi dhe inxhinieri i zhvillimit të Marsit Paul Wooster e përmendi këtë në konventën e 21 vjetore ndërkombëtare të shoqërisë së Marsit në gusht 2022. Ai tha se ideja është që të fillohet me një fshat, një qytet që rritet në një qytet edhe më të madh e më pas në qytete të shumta në Mars. Por a do të ishte një ide e mirë të kesh qytete të shumta në Mars? Zbulimi i dytë i NASA-s nuk sugjeron kështu. Administrata Kombëtare e Aeronautikës dhe Hapësirës tashmë ka zbuluar se nuk ka ujë të lëngshëm në dispozicion. Pra si do të jetonin qytetet e shumta të krijuara nga Elon Musk pa ujë? Edhe pse u gjet një lumë në New York dhe akull ujë, nevojitet më shumë për të mbajtur të gjitha qytetet. Përveç kësaj, as atmosfera aktuale e Marsit nuk është inkurajuese. Atmosfera është shumë e hollë për të bërë të mundur një rrjedhje të qëndrueshme të ujit, edhe pse ishte kështu në historinë e hershme të planetit. Curiosity Rover pa prova se Marsi i lashtë kishte një mjedis të larmishëm me ujë të lëngshëm. Disa nga shkëmbinë dhe guralecat e gjetura në kraterin Gale nga Curiosity Rover treguan një shtrat të lashtë për rroj që kalonte në sipërfaqen e Marsit. Kjo është hera e parë që gjenden shkëmbinë të tillë, pasi janë shkëmbinj unik që përmbajnë zhavor të shtratit të përrojit. Kjo bëri që studiuesit e NASA-s të bënin më shumë kërkime rreth ujit që dikur rrifte në këtë vend. Një gazetar e rëndësishme në Institutin e Shkencës Planetare, Rebecca Williams, shpjegoi testin në shkëmbinj në revistën shkencore të ekipit. Ajo tha se kishin përfunduar me një logaritje në të njëjtin interval si vlerësimi i tyre i mëparshëm. Ky vlerësim nuk kuptonte që rrjedha rrifte me shpejtësi të barabartë me njëri të mecjeje. Kur u mat thellësia e saj, u logaritë se shtrati ka të ngjarë të ishte thellë nga kyçi i këmbës deri në ije. Elon Musk nuk do të ngadalsoj planet e tij për në Mars. Në një deklaratë rreth arsyeve për të kolonizuar Marsin, ai u përgjigj me një fjali të vetme: për ta bërë njerëzimin një specie multiplanetare. Musk ka dhënë arsye pse njerëzimi duhet të përhapet në të gjithë universin. Dhe në gjitha këto arsye, ai përmend një faktor të përbashkët. Ky faktor është se një ngjarje që jep fund jetës në tokë mund të jetë fundi i plot i racës njerëzore. Kjo mund të parandalohet nëse një bazë e re për jetë njerëzore krijohet në një planet tjetër, një planet si Marsi. Nëntor 2021, Musk shkroi në Twitter se Toka është 4.5 miliard vjeçare dhe jeta ende nuk është shumë planetare. Ai shkroi më tej se sasia e kohës së mbetur për Tokën është e panjohur. Ai gjithashtu shkroi në Twitter se Toka ishte goditur nga meteorët kohë pas kohe dhe është thjesht çështje kohe përpara se një gjë e tillë të ndodhë sërish. A mendoni se njerëzimi do të arrijë një ditë të kolonizojë Marsin apo kushtet e planetit të kuq janë thjesht shumë të ashpra për ne? Na tregoni mendimet tuaja me anë të komenteve.